السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Transmeton Imam Ahmedi në musnedin e ti një rast nga Sa'id ibn Zaid radhiyallahu anhu dhe një fjalitë e ti që siç e kam tregu është prej fjalive të vetme që është ruajtur nga ky sahabi i nderuar. Njëherë përderisa ky ka qenë Kufe në Irak, ka një person dhe ka filluar me fol keq fjalë këqija për Aliun radhiyallahu anhu. Pastaj kë është çudit kur e ka dëgjuar fjalë, duke folur fjalëqësia për një prej sahabive, shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe ka transmetuar atë hadithin që e kemi treguar edhe ne, e që pejgamberi sa në atë hadith i përgëzon 10 sahabi me një hadith me xhenet. Pasi që i ka treguar, është nalt e 9-çi, edhe i ka përmend vetëm 9. Pastaj, ato të praneshmit, kur e kanë dëgju këtë hadith, kanë insistu që me përmend ky edhe 10-ën, dhe pastaj, pasi që kanë insistu, ka thonën, unë jam ai i 10-ti, pe i 10 përgëzumve me xhenet. Pastaj, në fund e ka thonë një fjali që unë po du më ndalë me atë fjali. Ka thonën, Wallahi, lemeshhedun, shahidehu, rajulun minhum, yughbaru fihi wajhuhu, khairun min ameli ahadikum walau umira umara nuh. Pasaj thot, kjo sahabi ndëru, thot pasha zotin, thot një betej në të cilën ka marë pjesë dikush për shokëve pejgamberit a.s. Në të cilën ju ka pluhëros ftyra, në një luftë në të cilën ju ka pluhëros ftyra, është më e vlefshme se sa krejt punët e mira shka i bani jo, edhe si kur të kishtë një jetuar me jetën e Nuhit a.s. Edhe si kur të kishtë një jetuar me jetën e Nuhit a.s. Kjo fjallë e këti sahabiu ndërum, pastaj është përmend ku donë në për librat e Helisonitit, ku donë në për librat e dhjetarëve të lesenitit, që kanë shkru për besimin e drejt që dohet me pas muslimant karshi shokve të pejgamberit sallallahu aleyhi vësallam. Të bëhon prej librave të hershme që i kanë shkru dhjetarët, e derin ditën e sotit, kur ta përmenin vlerën e shokve të pejgamberit sallallahu aleyhi vësallam, e përmenin fjallën e Saidit, që t'fjallë. Pra syysa shumë do me thonëse, edhe shumë me vlerë, edhe shumë me saktë. Nga se, siç e ka përmenë edhe Abdullah ibn Mesudi, shoku i tjetër i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e të cilën fjalë do ta shpjegojmë nëse Allahu na ka dhënë ymër, që Allahu i ka zgjedh shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. I ka zgjedh që me jetu në atë kohë. Edhe me shoqëru pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Edhe me qenë ndihmëtarët e tij. Edhe me qenë ato lapidarët ndriçues të fejes të serën e ka sjellë Allahu për mes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye Imam Tahawiu, dietori i madh Hanefi, në librin e tij Aqidat Tahawiyya, që është besimi ehli sunnetit, kur fol për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në një kapitël thotë: "Hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan, wa bughduhum kufrun wa nifaqun wa tughyan." Thotë dashuria ndaj shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është fe. Është iman, besim, dhe është bamirësi. Kurse urrejtja e shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është kufër, është nifak dhe është ekstremitet. Andaj kjo është një vije kuqe e cila nuk tolerohet edhe nuk bën të tejkalohet për muslimanëve. Në karshi shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë devijuar dy grupacione. Ata të cilët nuk jau kanë ditë vlerën
edhe ka hunë, edhe ata janë njerëz edhe nai na njerëz. S'ka problem. Fjala aty nuk ka nevar peshë të rëndësishme. Këta nuk e thot dikush që i kupton citatet e fesë. Për këtë arsye Ibn Hazm, një prej dietarëve të moçëm, që ka jetuar në shekullin e 4, thotë që shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam prej razi themi që shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të gjithë janë në xhenet. Pse? Se Allahu kur ka treguar në Kur'an që Allahu dikujt pe shokëve që kanë bërë hijrat me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ju ka dhonë ma shumë të mira sa atyre që s'kan bohe i gjatë me pejgamberi sa salam, ose që ju në vanu, kan bohe i gjatë ma vonë, që ka thotë në fund të jetit, wa kullen wa adallahu l'husna, se cilit për tënë Allahu ju ka premtue të mira. Nëse Allah i premtue të mira, që ka përveç gjenetit. Andaj, kjo është pipikave të rënsishme, që me ditë pozitën vlerën e generatës matë artë, matë mirë që ka egzistun si përfaqe e njerëzimit mas pejgamberve. Ska egzistu kur, njerë si kur sahabët e pejgamberisa mas pejgamberve. Ose ajo ana ekstreme që njerëzit ka dhe mund grupacionet ndryshme, si kur që janë shijat për alion, ose edhe grupacionet historisë që tash nuk janë, mund nuk egzistojnë, e që është mendimi ose bindja se shokët e pejgamberisa janë të pagavushëm, ose disa pejtëna. Aliju, ose aj, ose Zubejri, ose Saad janë të pagavushëm. Edhe kjo mendim është gabim, është devijim. Ato jenë ku njerëz, kanë gabu, por gabimet e tyre që ka thonë dietarët janë pika të ujit në detin pa bregdet. Pika të ujit në detin pa bregdet, domthonë në detin e pafundshëm. Për shkak të mirave të shumta që i kanë pas ata me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Para se me përfundu këtë hyrje, edhe para se me ardhë me shpjegu fjalën e Saidit radhiyallahu anhu, po ndalna vetëm me dy çështje për me kuptu pozitën e shokëve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atë që e thash në fillim, po ndalën vetëm me dy arsye, dy argumente, dy shkaqe, pse këta njerëz e kanë këtë pozitë madhe në islam. S'po përmendni ajete edhe hadithe, ka shumë ajete edhe hadithe që tregojnë vlerën e shokëve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E para ajo që e thash, Allahu nuk i ka zgjedhur rastësisht njerëzit me ne nga pejgamberit. Sukun që nuk ka qenë një befasi historike. Nuk ka qenë një rastësi e kohës. Qëto kanë qëllu me pejgamberin, qëto jenë bu musliman. Jo se ma ofër se ta ka posë shumë mi gjallarë të vetë e kushëri, që si jenë bu musliman. Edhe kanë luftu pejgamberin a.s. Qështot Ibn Kajimi, Rahimullah, pejgamberin sa sem shpresoj ke për mi gjallarë të vetë që i kishë kënë derë, Ebu Gjehlin, Ebu Lehebin, Allahu ja qoj Selman el Farisin pej Iranit. Tha i ka më kunë shokijat, jo mi gjallarë të tu. Pse se imani është ajo që i ka matë dhe ju në vlerësu gjërat. Andaj, Allahu i ka zgjedhë të njerëz, njëni vjen për Iranit, tjetëri vjen për Jemenit, tjetëri vjen për Medinës, tjetëri vjen për venëve ndryshme, një pjesë Meke, një pjesë vinë për fisëve ndryshme, edhe bohën me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra, veç që kjo përzgjedhje e Zotit nuk është përzgjedhje e rastishme. Ashtë përzgjedhje nga i gjithë dituri, i urti, që i vendosë gjërat vendin e duhur. Ta shvalloj edhe unë kam që më paskon në atë kohë, më paskon në mesin e shokëve pejgamberit sa selam. Po se kam këtë, se kom pas këtë nafak. Si më kohë në mesin e gjëtune që i ka përzgjedhë Allahu. Edhe të si kohë në mesin e gjëtune që i ka përzgjedhë Allahu. Andaj që ta më se harra. Se kjo nuk ashtë, që shtash, kjo nuk ashtë peq hajt. Lotari nuk ashtë kjo vlazni. Kjo nuk është lotari, këto zemra Allahu i ka po që du të më kohë në pejgamberin a.s. Tjerat, ka muslim e kohë shumë mira, po nuk e kanë qatë merit, nuk e kanë qatë vlerë. E dyta dashë o lasdi, pejgamberin a.s. është për mes tina, që shka thonë tjetarë, pejgamberin a.s. është burimi nga i cili rrëdhë dhe uji i pastërtë. Që do të me pi krejt njerëzit për atje uje. A mu kofet edhe rrugën, edhe ato pjatat, edhe ato gotat për me pi qëtë uj, i kanë pru shokët e pejgamberit. Ata kanë marrë me grusht a ujt edhe në kanë gjujt neve.
Andaj, çdo e mirë që ndodh mesin e muslimanëve, sa shqare një pjesë e sevapit pa i shku, shohi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pse sa ata janë kënë shkaktar të kryesor për më shpërndarë që ke fe. Dhe për këtë arsye, Allahu ja ka qenë pejgamberin këtë shok afër, që e vërteta që Zoti ja mëson pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me u shpërndarë shumë lehtë përmes të në burrave që janë të papërsëritshëm në histori. Tash paramenot ti me folë kesh për dikan që mos t'i shkojnë ajtë i s'kështë ditë më falë. Vesh bërë në me. Namaz s'kështë ditë, s'po folë me për diçka tjetër. Namaz që është 5 kohë ditje. Mos t'i shkojnë ajtë s'kështë ditë me buaz dhe kërë. S'kështë ditë me përmenë Allahin. S'kështë ditë në kur gjap i fejës. Sa ata në kanë kalëzhu çdo detaj të fejës pejgamberit s.a.s. Andaj vesh të dy fakte historike, mi menu njeri, tani tutët me folë diçka për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse duket na shtej thjesht. Dhe kjo alhamdulillah te populli shqiptar kjo këtë mesiri e kanë vazhdimisht në rrugën e dur. Shoqërpi i Zotit kur te nas ka pas grupacione që e kanë ul vlerën e shokëve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E na vetëm e konfirmojmë edhe një herë dhe e ngrisim këtë çështje hala më lart që mos me humb mesin tonë. E fjallë e këti sahabiju, kjo fjallë dhe më hon është një loj krahasimi interesant mes shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe gjeneratave tjera. Thot kjo sahabi, thot vesh me një luftë që ka marrë pjesë dikush për shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nëse është plyhros, është lodhë, ka vlerë ma shumë se sa dikush për neve me bo punë të mira tanë jetën e ti, edhe si kur mi dhonë Allah i jetë sa Nuhi a.s. Nuhi a.s. si pas kitë djetarve, 950 vjetë ka thirë në islam. A më ka jetu ma shumë? Po, ka jetu ma shumë. So ka jetu nuk dijet. Ta shti 1000 vjetë për logarismi, me jetu, me bo punë të mira, nuk mund është me mri që të pozit që e kam pas këta shok të pegamberi sallallahu a.s. Cilja është dalimi do shodhë asni? Dalimi janë shumë i thjesht. Sa ata e kanë po pejgamberin ti se ke po. Mjafton si dalim çik. Mjafton ti me u kënaq të e po fytyrën e pejgamberit sallallahu alajhi Më bërë në Allah, po. Do më thonë, qëfar do që vepron njerin këtë dënjo, pe punëve të mira, ka mësi bandi shka pe punëve të mira që shokët e pegansan s'ka mujtë me bo. Në shti përshamot dikush pe neve, ban në i punë speciale që shokët e pegansan s'ka mujtë me bo. A momenti që vjen në pykje që ata kanë jetu me pejgamberin, ti s'ke jetu me njëherë t'i bje poshtë. Tani mu s'ka krahasim. Mon është më shty me ta në namaz, mon është më shty me ta në zekat, mon është më shty me ta në gjdo pun të mirë, të hajrit. Si të vinë pykje ata që kanë jetu me pejgamberin, ti s'ke kimo që ata. Që ta është një vlerë që ti s'mon është me arrit edhe ku me ditë së jeta me t'i dhonë Allahu. Sa ajo ka qenë një ndërë speciale që Allahu javë ka dhonën disa për njerëzve, me jetu edhe mu kënash të e po pejgamberin sasële. Për këtë asyje, disa për djetarëve kanë thonë që veç shikimi pejgamberin sasële, veç kënaqësia e syrit me po pejgamberin sasële, hiq pa i përmen ato mrekullit që kanë dohë, hiq pa përmen shpallë, hiq pa i përmen ato tregimet e bukura që kanë dohë që na veç kur ti njim, na duke që se dhja ka ndodhë në herë kështu. Qa është bukra, qa është interesante që janë. Vesh me po, pejgamberin fëtyr, ashtë qasi ngritje, qasi loj adhurimi, qasi loj ibadeti, që nuk mund të kërkush me të mri. Pse se pejgamberin ka qenë i tëri bereqet. Për këta syrë me prejkë pejgamberin, ke pas bereqet.
me marë diçka pej pejgamberisa sa është gjallë, ke pas bereqet. Pejgamberi kur ka pështy shokët e vetë mënu me marë pështymën e ti me prej trupin e tëne, se e kanë ditë që ka bereqet. E tash paramenoti me jetu në kohën kur ka jetu kë njeri, kë burë, më i dashër i Allahut. Dosti Allahut. Do në dosti jo se dosti faktikisht Allahut nuk ka. Më i dashër i Allahut. Po, më falni, do në dosti s'ka pas pejgamberisa pe shokët e vetë, kurse Allahu po. Allahu ka pas dosti pejgamberisa sallallahu alajhi wasallam. Do bëhon afërsi e madhe dashurisë. E thash me jetu në qatë kohë ti, me të nderu Allahu me jetu në qatë kohë, është një vlerë që thash nuk ka mundësi me u arrit në asnjë mënyrë, veç Allahu që i ka desht të kapru në qatë kohë. Për këtë arsye, ky sahabi i ndershëm thotë që sikur që dikush jetën e Nuhit mi ia dhon Allahi, unë që e dim që shumë ka jetu, bashka dush, vepra vepra sa dush, moment që i vjen, dikush thotë, unë e kom pa pejgamberin sam, ti den sa vdyt. Ti den sa vdyt, me njerë. Pse bashkë kështu e ka përmend, dashur vllazni? Pse ka përmend që çka dush që të bani ju, edhe me bo, ku me di çka me bo, nuk e mrini, veç dikush që i ka nejt një qast edhe ka nejt me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Edhe ka sakrifiku bashkë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Për shka? Se sakrifica, prodhimi ma i madhë ka qenë qatë kohë. Gjdo sen me thunë pejgamberin me qenë gjendje me bo. Kjo kohën ajo, aj besimi që është sikur pamje që ti e shef drejt për drejt. Për këtë asyje, a i sahabiju, në luftën e Uhudit, që ka thonë? Po, ka thonë, vallahi, jam të jani erën gjennetit, po mdo këtë ashtë që të maskodhës e Uhudit. Nësë në kuptojmë këta. A e ka një një farë ere që nësë e din që farë ere ka një. Edhe u mytë qatë luftë, ka vdekë, ka ra shahid. Khababi, radiallahu anhu. E tash, paramenone, kur e shetë dikush, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe i shef mrekullit në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, imani të aj nuk është vesh një iman që na mundohemi me ushqy, jo, aja është një iman që shifët, që e përjeton, që e shef, e përjeton të aman, dhe më hunë, qështu ku ka imani, që shkanë thonë ato, ka një herë e dërgore Allah, qatë shumë, kam, dhe më hunë, e ndjej atëfar forcën e imanit, sa që mdoko që jam të flituru. Mdoko që zemra është ndalë për trupit tam. Kësi ndjenja të shtira me mri, mund me mri, amë nuk ka let. Nuk ashtë let. E ata e kam posë ma let me mri se mrekullit, ofër pejgambesam kanë qenë të vazhdushme. Bereqeti me pejgambesam ka qenë në një pandalëshëm. Kjo i përgjason dashur vllazni se shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e kuptojnë më herët. Shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk kanë fol fjalë shumë. S'po tham Saidi, po ata çka kanë fol më shumë, se Saidi mu e treguam. Po ata edhe ata çka kanë fol më shumë, nuk kanë fol fjalë shumë dhe zakonisht fjalët e tyre kanë qenë kuptim i ajeteve ose i haditheve. Jo vetëm me filozofu, vetëm me fol, me thon diçka interesante, o u bë interesant, jo, nuk ka çështë. Ka qenë kuptimi a jetëve ose haditheve. Qëto kanë qenë fjallë të pejgamberisam? Ku e gjeni qitë fjallën e këti sahabijut? Ku e gjeni? Jo. A edhe ndiko që a i kujtohet në i hadith që i përngjason fjallës e Saidit. Fjallë e pejgamberit asilam. Që ka honë mos i fyrë një shok të me. Se si kur dikush pe juve të kishte me dhonë një kodër me ari. Kodrën e Uhudit bile, që është tash kur kemë e pomë, 17 km e gatë. Një kodrë me aris kish me mri vlerën e shokve të mi, vlerën e ati njoni për shokve të mi që jep një grusht me aris e gjysh grushti. Hale tash, krahasone. Krahasone sadakën e shokve për gazëm dhe sadakën tonë. Një kodrë me aris me tonelata, nuk mund është me mri, jo që e mrinë, nuk mund është me mri vlerën e një shokit pejgamberit që e ka dhonën një grusht. Ka dhonë pejgamberit dy grusht ose një. Pse s'mon është me mri, ka dhonë djetarët, ka dhonë se u konën koha e fillimit të islamit që qato burra që e majnë islamin në bisupet dhe tëne, ata janë mu personat mazë zhjedhër. Masë atyne, ka shkas masë, po s'ka rënsi mu.
sa shmo jo vlerë. Sikur tash, do të me bëtë dikush diçka me shpik një punë, edhe pikë një mjë vetë, një milion vetë, një unë një shpik, tjetë mas tina bëjnë dhe i kopje, a ka rëndësi mu? Jo, aj që e ka shpik, aj atina, aj jetë aj personi. Qështu kanë qenë shok të pejgamberi s.a.s. Andaj, sikur që Saidi për do me thonë që pejgamberi s.a.m. ka thonë këtu që kush jetë, pse se në të kohë me dhonë u konë shtirë, se u konë me dhonë drejt për hirtë Allahot, milion të njëtë asaj dënjojë në asaj kohë që ju në konë, milion familjë, milion këtë edhe me sakrifiku për Allahon, pejgamberi s.a.m. pekrason që ku me ditë sa me dhonë një dikush për juve, nuk mund me mri vlerën e shokëve pejgamberi s.a.m. Pse? Se në atë kohë kur kanë dhonë shokët e pejgamberi s.a.m. ka qenë koha ma eron me dhonë. Koha e sprovës ma të madhe dhe ata kanë sakrifikue të fundit e kanë dhonë, që dini rastet shumë të. Në gjashëm ashtë edhe me adhurimet edhe me pun tjera që po i thot tash Saidi. Ju mundi me bosh kasmos, amë në atë kohë kur i kanë bosh shokët e pejgamberi s.a.m. ka qenë tjetër temë, ka qenë tjetër pazarë. Ka qenë tjetër standart, dhe ata kanë sakrifiku. Andaj nuk mundi me mri edhe ku me ditë se Allah mi adhoni i bërë. Andaj do shumë pasni për përfundoj me atë që e thashë fillim. Shokët e pejgamberit sa janë gradën matë nalë të burnis, matë nalë të fejs, matë nalë të cilësive, moraleve, të larta që dhëtë me i pasë një musliman. A ka pasë njësën e të në gavime? Ka pasë. Se në konë njerëz nuk në konë të pagavushëm, si në konë pejgamber. A më gabimet e tëne, kërshit mirave që i kanë bo, që shë dhash pjellim për përsërisi prap, janë sikur pikat ujet në detin e pafund. Allah në bashkohë me ta në gjenet, dhe në mundsof që të hecmi rrugës e këtyre burave të mdhej, dhe të lavdrohemi, dhe mund të lavdrohemi vetë vetën tonë, jo para tjerve, të ngritemi me pun të mira dhe pun të mdhaja, si që kanë vepru, شوق الداشر بيغامبيري صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين